Përshëndetje, unë jam Aluna Musa dhe ky është kanali im në YouTube. Kam vendosur të rikthehem me video, nëse koha do ma premtoj. Dua të flas sot për një nga pyetjet më të shpeshta që mua më bëhet, gati çdo ditë, disa herë në ditë. Aluna, pse nuk po dobësohem dot edhe pse jam e dietë? Në fakt është një fenomen që ndodh shpesh dhe e shohim shpesh. Arsyet për këtë janë të ndryshme dhe unë do përpishem t'ju a përmbledh ato më kryesorët. E para, shumë nga ju, sidomos ata të cilët ndjekin një dietë vetë, realizojnë vetë, e gatuajnë vetë, i përllogarisin vetë kaloritë, mendojnë se janë në një kalori deficit, por në fakt pa dashje e të i kalojnë sasinë e duhur të kalorive për të qenë kalori deficit dhe për të dobësuar çfarë është kalori deficiti. Kur ti merë më pak energji, nga ushqimi, sepse ne energjin e marim në përmjet ushqimit, në përmjet tre komponente kryesor, makronutrientve që janë protein, ndyrat e mira dhe karbohidratet, të cilat më pas përpunohen dhe shëndrohen në energji që në gjithë trupi jon të funksionoj, duke filluar nga primarja, nga rrahja e zemrës, deri tek gjithë aktivitetet e tjera të ditës. Ne duhet marim më pak kalori, se sa shpenzojmë në mënyrë që trupi të filloj dhe të përdori kalori që i kemi të depozituar në formën e vjamit në trup. Ka njerëz që këtë gjë e bëjnë gabim. Han pak apo mendojnë që, ok, po han shëndetshëm dhe mund të jenë duke ngrënë shëndetshëm, por edhe ushqimet e shëndetshme kanë shumë kalori. Madje disa nga ushqimet që konsiderohen si më të shëndetshme, si avokado, frutat e thata, vaj ulliri, pra kryesisht yndyrat apo edhe ushqimet që janë pasura me fibra, për shembull si frutat, kanë sasi të lartë kalorish. Dhe në momentin që abuzohet me to, normalisht dhe kalorit ditore që marin, që marim, e të kalojnë sasin që është e duhura për të qenë në kalori deficit. Kështu që ky është një gabim. Kujdes, nëse ju mendoni se po hani shëndetshëm, tregoni kujdes me kalorit, sepse dhe ushqimet e shëndetshme kanë shumë kalori. Një faktor tjetër që ndikon shumë dhe që njerëzit nuk e kuptojnë se sa i rëndësishëm është, gjumi. Ju mund mos jeni duke fjetur sa duhet. Dhe sasia e orëve të gjumit që duhet të bëjmë gjatë natës është 7 deri në 8 orë për të pasur një nivel optimal shplodhjeje dhe orët ideale të gjumit për të pasur dhe një shëndet të mirë. Pse? Si ndikon kjo? Mungesa e gjumit çon në rritjen e sasisë prodhimit të hormonit kortizolit, i cili njihet edhe si hormoni i stresit dhe ndikon që trupi të grumbullojë sasi më të madhe yndyre, kryesisht në zonën e barkut. Shumë shpesh një peshë më e shtuar në zonën e barkut është tregues që niveli kortizolit dhe niveli stresit në jetën tuaj është më i lartë. Kështu që tregoni kujdes me gjumin. Po ashtu, mungesa e gjumit apo një gjumi të çrregullt bën që të ketë një çrregullim komplet të sistemit hormonal dhe këtu përfshihen edhe hormonet që na bëjnë të kemi më shumë uri apo hormonet që na bëjnë të na çojnë sinjalet në tru që okay, jemi ngopur. Pra, të gjitha këto çrregullohen dhe ne na duket gjatë gjithë kohës sikur jemi të uritur apo edhe pse ham shumë nuk e ndjejmë atë ndjesinë e ngopjes dhe vazhdojmë të ham duke marr kalori të cilat janë të tepërta, trupi nuk i do më dhe çfarë bën? I depoziton në formën e vjamit. Njerëzit janë të ndryshëm, organizmat janë të ndryshëm, metabolizmi i çdo njeriu është i ndryshëm dhe normalisht reagon në forma të ndryshme ndaj regjimit ushqimor, ndaj dietave që ne mbajmë apo ndaj ushqimit, edhe gjithçkaje që ndodh në jetën tonë. Ka njerëz të cilët kanë nevojë për pak më shumë kohë për të parë rezultatet e para. Trupi i tyre, metabolizmi i tyre, organizmi i tyre reagon pak më avash, nuk është aq i shpejtë. Ka të tjerë që menjëherë për 2-3 ditë që janë në regjim apo për një javë mund të humbin shumë kilogram, por pastaj të pësojnë një stopim. Ka të tjerë të cilët e fillojnë me shumë avash, nuk humbin, por pastaj nuk dinë të ndalen më. Kështu që ju lutem mos u krahasoni me të tjerët. Pra ua shikoj sa shumë është dobësuar ajo, unë ndërkohë po përpiqem ua edhe frym të marr dhe uji më bëhet shëndet, jo. Uji nuk bëhet shëndet. Ajri nuk të bëhet në shëndet. Ka faktorë të tjerë të cilët po ndikojnë se ti po merr pesh, disa prej tyre i përmenda dhe pikërisht ky metabolizmi i ngadalt mund të jetë fati juaj në thonjza, por fatin ne
Ai sa kemi të shkruar, ai që dhe kemi vetë në dorë, ta ndërtojmë. Si e ndimojmë në metabolizmin, si e përshpejtojmë, duke bërë aktivitet fizik. Ajo që ju nuk e keni me shumë qef, por që nuk i shpëtoni dot, sepse për te fakti, po këtë mbasa të plasim një video tjetër, se sa shumë i rëndësishëm është aktiviteti fizik për shëndetin, për të qënë sa më i fort fizikisht, për të mbajtur sa më larg smundjet, për të pasur një jetëgjatësi sa më të madhe, për të plakur sa më shëndetshëm, pra për të gjitha këtyre, aktiviteti fizik na ndihmon që të jemi më në formë dhe të humbasim këto kilet që edhe pse ne jemi në dietë, nuk po i humbasim dot. Unë e them gjithmonë, dieta është e para dhe këtë duhet ta dini. 70% është ushqimi, 30% është aktiviteti fizik. Por, pikërisht në këto rastet kur duket se edhe pse po e mbani dhe pse po e ndiqni dietën, trupi juaj, metabolizmi juaj ka stopuar, atëherë hajtë ta ndihmojmë me anë të aktivitetit fizik. Nuk duhet ndonjë gjë shumë e madhe. Mund të filloni duke bërë 10.000 hapa në ditë, dhe të evitoni marrjen e makinës, për shembull, një pjesë të rrugës ta bëni në këmbë. Baby steps, mund hapa bebesh, hapa të vegjël. Mund ta bëni duke filluar me 3 herë në javë të stërviteni në shtëpi, pa pasur nevojën të shkoni në palestër sepse nuk keni kohë, sepse mund mos keni kur jeni fëmijët, sepse jeni shumë të angazhuar, nuk ka rëndësi. Në shtëpi, 20 deri në 30 minuta në ditë. Po jepni një shtytje metabolizmit tuaj që të reagoj, po harxhoni ca kalori më shumë. Nuk i pëlqen as aktiv as sporti, as palestra, zgjidhni ku diun kërcim, not, tenis, një aktivitet që ju pëlqen dhe bëheni 2-3 herë në javë. Në këtë formë do ndihmoni metabolizmin tuaj që të filloj edhe të aktivizohet pak më shumë, të digi pak më shumë kalori dhe ta shikoni këtë gjë edhe në atë peshën kokëfort që nuk po e ulni dot. Pijet me gaz dhe jo vetëm, edhe lëngjet e frutave që shumë njerëz i pinë dhe i përdorin se mendojnë që janë të shëndetshme, dhe thonë, "Oh, po është frut i shtrydhur, është mollë shtrydhur, është, ku diun, karrotë shtrydhur, dardhë shtrydhur etj etj, është miks frutash." E di çfarë bëni ju kur pini atë lëngun e frutave, edhe pse janë fruta bio dhe nuk është i paketuar, nuk është i blerë nga dyqani, ju keni larguar gjithë fibrat që janë pjesa kryesore ajo që ne duam të marrim nga frutat, dhe po pini vetëm sheqerin, i cili dhe pse është sheqer frutash, sërish ndikon që të kenë njerëzit një rritje të nivelit të glukozës në gjak të menjëhershme, gjë që nuk është e mirë, sidomos për persona të cilët kanë predispozitën, janë prediabetik apo diabetik, dhe ti ke marrë ca kalori të tepërta boshe, të cilat nuk të shërbejnë për asgjë. Për të mos folur pastaj për pjesën e pijeve me gaz, thamë se një pije energjike është, ka shumë njerëz që janë gati të rrinë pa bukë vetëm që të pinë atë pije energjike, po dhe duke marrë ato kaloritë boshe që nuk të shërbejnë për asgjë dhe do të lënë të pangopur dhe do kesh uri pak më vonë, edhe pse mund të rezistosh 1, 2 apo 3 ditë në këtë formë, do s'do në një moment do të çdosh, do hash si babzi, do marrësh mbrapsht të gjitha ato kaloritë që ke menduar se i ke lënë duke reduktuar ushqimin, po duke pirë pije energjike apo duke pirë pije me lëngje frutash të formave të ndryshme, qoftë paketuara, qoftë jo të paketuara. Lërini nuk duhet i konsumoni fare. Jo pije. Frutin nëse u hahet, patjetër merrni dhe hani ashtu siç është plot, që të marrin fibrën që është kryesori për një zorr sa më të shëndetshme, edhe ka pafund benefite në shëndetin e njeriu. Ëngrëna emocionale, ëngrëna pa vetdije. Në kjo pastaj lidhet me sërish me stresin, kur i duke kaluar periudha pak të vështira, pak të ngarkuara, lodhje shumë e madhe, ngarkesë në punë, ngarkesë në familje, një problem në çift, një problem me shoqërinë, me shefin e tjerë, etj. Pra gjithë arsyet e jetës përditshme, të cilët në forma ndryshme na ndikojnë, bën që ngushëllimin ta gjejmë tek ushqimi dhe mund të rrim për shembull gjithë ditën pa ngrënë sepse jemi duke mbajtur këtë dietën, dhe në darkë futemi me kokë në frigorifer apo ulem para televizorit, shohim emisionin e preferuar, natë me Ulonën. Shohim Netflix dhe çfarë bëm? Ham. Dhe nuk e kuptojmë se sa kalori të shumta dhe shpeshherë të dëmshme marrin, sepse ham në mënyrë të pandërgjeshme dhe edhe pse kemi ndëndur gjatë gjithë ditës pa ngrënë, ajo që kemi ngrënë në darkë, sasia që kemi ngrënë, na ka hedhur poshtë të gjithë mundin që kemi bër apo fasting që kemi bër, sepse kemi marr kalori më shumë se sa na duan për të qenë kalori deficit
dhe përdopsuar. To janë vija të përgjithshme, të thëna sa më thjesht që shumë nga ju ta kuptojnë. Nëse keni pyetje në lidhje me këtë që thash, mund të më bëni në koment dhe unë do përpiqem, ju do përpiqem, por me detyrim do t'i përgjigjem në videot e radhës. Faleminderit që më ndoqët dhe uroj që t'ju kem ardhur sa do pak në ndim.